Isha që di më erdi, isha në prapasken, kaloj Amaril do gjithë nerva, më pa dhe asë nuk më foli. Dhe realisht më erdi shumë keqë, sepse nuk i kam bërë asë një gjë edhe... Ua, ua, që kemë Amaril? Ikë do më lesë reatë, e di si kap ka sa pojnë da po jomë. Po që kemë? Unë ako ka njerës ishku që kërtisë, me pe e më cindë. Po që kemë ose po më tërëmë se nuk të thesh asë gjë? Qa kemë e sare më tremë, di se unë nuk është rojë dhëmpi gratë. Jo, po ti shumë mirë e bënë, po që të ka ndodhur? Jam i mërzitur me Encën. Këtë asë veti nuk e beson. Jam i mërzitur, po më plasi buzën me sare, më plasi buzën. Unë me buka jo me gurë. Ku ke parë këshutëve, qa u beti këtu me? Po pëse, më që të ka thënë këtë herë? Po edhe unë e kam një sedër me, dhe kam... Shmëlea unda. Po pëse, më që të tha? Asë gjë s'më tha me sare, asë gjë. Unë i shkura e s'më këthin që e vapë. Pas i kur me në këshmë unë të thoshtë, të mbej qefi. E disa kish më vjen, po... Do të them diçka, mos ma merë për të kish. Më duket sikur kjo dashuria juaj është një dashuri e pa shëndetshme, më mirë lëre fare. A te ka vendosht, e ka mber mendja Zilka. Klotë që ka ka mber mendja ndo e le. Do e lësh? Do e le. Po shumë mirë. Ashtu do e bërë. Bravo, shumë mirë. Që është bravo, e. Që është bravo, shumë mirë. Daj t'ja e përë një shansë, se bishë ma isha Allah. Po të... Po mirëja do ja përsh një shansë. Qërë do t'i thuash? Po që a kim? Po më plas zemra me sare. E kam zemrë në këshu me copa qelqi. O, zëtë e mandi. Më rjedh gjaku të curk, gjaku i kuqë. Asu që shesh pasionin për Encën. O, Amaril, do sa romantik që edhe une, disa do doja që një njërit më flisë në këtë loj mënyre si që fleti për Encën. E, po kajqë, kajqë, e mjolla vjetër, kajqë dhe i bej ultimatum. Ence! O, ajde! O, mua më umbë njëre për gjithmonë. O, Amaril, do të lutëm që të so. Mësë mërzit, mësë qaj, me ndo që ka gjëra më të këshia në jetë. Ku kalojnë ka i shpit dashurit e vërtjeta me sare? Po s'ka gje, unë ka vendosën më mirë një fund me dhimbje, se sa një dhimbje pa fund. Ultimatum për i bej. Pa njëherë, ta të gjojmë të gjithë në këtë ultimatumin tënë. Ja, me se ja lëroj unë tani, ja kam shkruar këtu. Qysha, dy letra më? Je, po... Po ti pas e gjithë të ultimatum? Jo me jonë, që kam shkruar, po na që më pëlqeni të dyja këto fotët, zhja këtë zgjidhja e shkruajta dyjerë. O, sa i fiksuar që e. Ja, po zgjidhë te. Ha. Ma një sërën, lërëm një muzikë shumë, ma, me piano. Jënë se, këthjehu të kjo zemër që të do me gjithë shpirtë me. Po u këtheve, unë do jem letre bardhme. Do me shkruash qysh do ti. Më shgaravit po deshme, galavite, bej qatë u loroja, bej qatë duash. Po të shkjeti me, unë do i le vjeset për ty. Unë e le bananën për ty me. Je mirë? Amaril, do je mirë? Do bej dhemët për ty. Se të duam më shumë se vetën. Edhe mami të pranoj me. Ajo pëllumë të rinë time e thaj që e pranoj një nuse që bëjmë foto artistike si puna jote. Të pranoj me, kur më pa mua militar në fytë. Jënë që, ajde me se së besh pishmen. Do të dua me vërtjet me, lere me Dubajnë, lëroja, pyrdhin te, ku ka si vendi jot me. Po suksive të kjo zemër që të do me gjithë spirt, mu do të arroj fare e mërin ten. Do të gjithë ka goja me pa irë. Kjo gojë se përmend me e mërin ten, fare. Po ajde me të në asë njërë parfumin, ajde. Ajde me se më ka dhenë zoti gjithë e unë, pas ka marësvje pëse ta përdorë. Po që dua ajrin unë me, po... Kur si e ti vërdatë, që dua unë me?
Po, hajde, me se do të shqy... Jo. Qa thua, ma? Jo, këte e kam shgaravitur, unë. Le, lafi fundit e në ce. O, hajde! O, mo, hajde fare! Amarildo. Amarildo, mirë të tjap, ajde të tjap një përshafi, ajde. Musë mërzit, musë mërzit. Amarildo. Ise do i dhe mga soleta. Po jo, i shkatruar farë, i e bërë gjusë një rio, më qa thua këshu. Po mi më nuk e erdi varja, qa ti bëhem, lëre. Ta presi me 5 minuta, me se pish ma vjen. Po jo, me 5 minuta nuk jam duke e pritur më enë, se nuk se kemi gjithë sezonin. Ta... Jo, si, ki unë dori aty të cipi, ta presa aty. Jo, jo, ti do i të shani. Ja të rima të kameramatin aty, do më pranosh aty. Jo, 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 Amarildo. Ti do i të shani, sepse në skenë do vidi kusht tjetër. Ajde, tani liroje skenë. Të themë dhe ja dy lafe, unë. Po, qa të thuash prap dy lafe? E dy lafe të vogla. Hajde. E në ce. Po, po, deshe me, uja. Nga... Ajde, mendja, ajde! Unë qatë bej me sare se s'kisha më umbiti vetë vlerësimin. Po tani që e fitoha vetë vlerësimin, ka bomba e bomba me. E di ka duha më tani e. Ka shpita rovencën, mo. E di ka duha tani une. Ka njerë këdo. Mos më do mua, mo. Jo! Ua! Dua Luana Vjosën. Ua! E! O, Luane! Po, ti e... Mjës bota, me. Ti e me bukra e shqiptaris, me. Ti e Luanesh, me. Ika unë ta një sare... Ka që kisha? Ika unë, ja... Ja, të ja pëshembuj! O, kjo merito një bërë trokitja, o që dorë në fund! Na! Pa një ika unë se... Do thurë e ndra vëlluanën të ervjerën. O, dhe më në pashë. Hajte natën, Amarildo. Do me thënë, më të pa që ndrueshëm se Amarildo nuk isha parë asë njëherë njëherë me enësën, tani me Luanën, nuk meret veshë.